Med plus çdo të me fillim nga ora 20. Ju sjell informata, tema aktuale, këshilla e çdo gjë tjetër nga fusha e shëndetësisë. Med plus me doktor Hector Binishi për temë mjekësisë. Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma, mirë se erdhët në emisionin e radhës Med plus këtu në studiot e TV Syri Vision. Sonte tema kryesore do të jetë alergjia dhe manifestimet e soj. Për këtë arsye, si mësafire, kemi ftuar doktoreshën Leonora Hona Leshi, alergologe, imunologe. Mirë se erdhët, doktoresh. Faleminderit për ftesën. Doktoresh, smundit alergjike apo manifestimet alergjike janë shumë atë shpesht se sa që ne mendojmë dhe shpesh anashkaluan si probleme. A ka mundësi të na tregoni njërën për fillim se çfarë janë alergjit dhe cilat janë manifestimet alergjive? Shpeshherë kam cek se smundjet alergjike janë smundje imunologjike, po që kanë një bazë gjenetike. Janë shumë të shpeshta, sot mendohet se rangohen diku në vendin e 6 tek smundjet kronike të cilat sot manifestohen në botë. Më thënë është një numër i madh i shfaqjes së smundjeve alergjike. Ne i kemi disa të dhëna nga Akademia Evropiane, mendohet se 150 milion Europian sot vuajnë nga rinitja alergjik. 100 milion janë me rinit, ndërsa 70 me alergji, 100 milion me rinit alergjik, ndërsa 70 milion vuajnë edhe nga bronhiti dhe astma. Një incidencë të alergjive përveç ajrore, kemi edhe alergjit ushqimore, ku mendohet se 17 milion Europian vuajnë nga alergjit ushqimore. Incidenca është më e madhe tek moshat e hershme, tek fëmijët, mirë po tek fëmijët më tepër e hasim si entitet rinitin alergjik edhe dermatitin alergjik, ndërsa më vonë tek moshat më të shtyra do të kemi një alergji të vërtet e cila komplikohet edhe me bronkit edhe asëm. Të dhëna tonat personale të shtetit ton ende nuk kemi, ne kemi bërë disa studime kështu, mirë po studimet janë të limituara dhe të dhëna të sakta se sa është e shpesht alergjia në vendin ton ende diçka të sakt nuk kemi. Po, doktoresh, po, cilat janë alergjit më të shpeshta të ne? Po. Si më përvojës juaj? Si kur në gjitha vendet e botës, thash si smundje më shpesht, e kemi rinitin alergjik. Më tepër hasi me një rinit alergjik, pastaj mendoj pas rinitit paraprin dermatiti alergjik, ndërsa bronkitet edhe astma alergjike janë më të rralla. Riniti shpesh është i shoqëruar edhe me konjuktivit alergjik, do më thonë me alergji të syve, të hundës. Këto i hasi më tepër sidomos janë alergji stinore, dhe mendoj se është incidenca atyre më shpesht edhe tek ne, si po thuaj edhe në tërë Evropën apo botën. Po, po, a ka lidhje mosha, gjinia, ndonjë smundje shoqëruese, apo çka do në paraqitjen më të shpesht të alergjive? Unë mendoj se faktori i parë është faktori gjenetik, predispozita për të reaguar. Pastaj faktor shumë i rëndësishëm është kontakti. Asnjëherë nuk kemi alergji nëse ne nuk do të kemi kontakt me shkaktorin e alergjive. Mirë po ne nuk mund të jetojmë të izoluar nga ambienti i cili na rrethon. Dhe në ambient kemi shkaktar të ndryshëm të alergjive, që mund t'i ceki si që janë polenet të ndryshme, pastaj kemi grincat e pluhurit, pastaj kemi sporet e epiteleve të kofshëve, sporet e mykrave, e tjerë. Kemi edhe faktorët, do më thonë, kimik, nuk janë vetëm faktorët alergjike dhe këto që ka i cekë, mirë po edhe elementet kimike, po ashtu shpesher mund të paraqesin një reakcion alergjik. Kemi vajrat e ndryshëm nga automjetet, gazrat, do më thonë, që lirohen, e tjerë. Këta janë faktor ajror. Përveç faktorve ajror alergjik, ne kemi edhe alergji ushqimore, do më thonë, me atë që ka ushqihemi. Sidomos sot e ceki se alergjia, në shpesher mendohet se është një çmim i civilizimit. Alergjia është shumë në rritje, atë bëhet pyetje më parë. Disa të dhëna kështu nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mendohet se nga viti 2010 deri në vitin 2012, alergjitë ushqimore janë rritur nga 40 deri në 90%. Do më thënë është dyfishuar për 2 vite numri alergjive ushqimore. Disa të dhëna thojnë se në vitin 2050, po thuaj gati 50% e popullatës do të manifestojë një reakcion alergjik. Mirë po reakcionet mund të jenë shumë të leta,
apo dhe të rënduara. Do më thënë, ka reakcione shumë të leta, të cilat manifestuan me simptomat të leta, ose më rral, edhe shërohen. Përveç fakturve alergjik, unë për vete si alergologe, sot e kam përmendë edhe në emisionet e më parme, shpesher i lidhi reakcionet të themi në thojza alergjike, të cilat na manifestojnë edhe nga infekcionet të ndryshme. Organizmi njeriut do të reagoj për të mbrojtur, se din që alergjia është një reakcion në mbrojtës i organizmit, ku gjatë mekanizmit alergjik, në fund do të lirohet substanca quajtur histamin. Shpesher histamin na lirohet jo vetëm tek reakcionet alergjike, por edhe tek infekcionet e ndryshme virale apo bakteriale, sepse trupi, duke dashur me mbrojt, do të aliron edhe histaminën. Unë për vete hasi, shpesher, pacient të cilët vinë me simptoma alergjik, ka përveç simptomave lëkurore, shenjave lëkurore, urtikave që ne i themi, apo aty në elementeve lëkurore të skuqra ose pohalla, që shithojnë ploha në popullorqe, masi në të gjus, shiqus me qenë ma ofër me gjuhën e tyre. Pas marjes një anamnezë të detajuar, nëse në historinë e smundjes, të më thënë, pacienti nuk ka manifestuar asnjëherë reakcion alergjik më parë, ose në familje nuk ka individ të cilët kanë manifestuar alergji apo janë alergjik, me njëherë mendojmë se gjithmonë hera e parë mundet me qenë edhe mos me qenë reakcion alergjik. Thash nga gjithë këta faktor. Unë kam hasë në përvojën time shpesherë dhe mendoj nëse bëhet një screening i populatës, infekcionet me parazit janë shumë të shpeshta. Tani. Tek ne, po edhe kam lexuar se edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës deri në 90% të popullatës manifestojnë infekcione parazitore. Te cilat moshë më shpesh ndodh kjo? Tek fëmijët më tepër, mirë po të hasen edhe tek të rriturit. Shpeshherë ne i kërkojmë analiza rutinore në kuadër të tyre dhe infekcionin me parazit. Tash kemi edhe infekcionin me helikobakter, i cili është shumë i shpesh, do më thënë simultan duke të shkojnë parazitet me helikobakter, unë i hasi po thuaj të së cili pacient. Ndoshta 2/3 e pacientve të mi kanë rezultuar pozitiv me këto dy infekcione. Atëherë, kam pas përvoj të disa pacient që kanë pas edhe manifestime respiratore nga parazitet. Gjitha analizat kanë qenë negative, gjitha në regullë, dhe në fund, ata nuk kanë jetuar këtu, kur nuk kanë bë analizë për parazit, në vendin ku ata kanë jetu dhe kanë punu e kanë mendu që nuk ka infekcion të tilë, mendoj ashtu e kanë, janë arsvetu, edhe kur ju këmë kërku parazitet, kanë rezultu pozitiv pas 5 viteve me një kolit të thotë, do më thënë krejt kohen, shqetsus janë qetsuar pasi që kanë marë terapi antiparazitare. Andaj, për gjithë shqyquesit, do më thënë duhet të jenë të qarta këto dy gjona. Se cili pacient i cili ka manifestime më të shpeshta, lëkurore, apo shqetësime respiratore, si që është të shtimat të shpeshta, rjedhja hundës, skuqja e syve, kruari e syve, lotimi syve. Rjedhja hundës tek pacientet alergjik është ujore, jo me ngjyrë. Do të thonë këto janë disa dallime që unë shpesh i ceki sepse tek alergjit rrjedhja është shumë ujore, ndërsa tek infekcionet rrjedhja veç është me ngjyrë. Automatikisht edhe pamja e sekretit nazal ose e sputumit na tregon a mund të ketë kaje alergjike apo infektive. Njëjtë edhe tek sputumja apo tek pështyma, pacientët e cilët kur kolliten dhe nxjerrin gjatë kollitjes pështymin apo sputumin e tyre atë sekret të mbrendshëm, tek alergjit sekreti është i barë në formë të shkumës, asnjëherë me ngjyrë. Ndërsa, çdo sekret me ngjyrë i verdh, i gjelbërt, apo edhe ngjyrë kafe, ne i dim cilat raste mund të jetë, me njëherë duhet me mendu, a i mund të jetë alergjik, mirë po në ndërkohë mund të ketë edhe një mbi infekcion bakterial ose viral. Thash gjitha këto, sepse organizmi nuk është i thjeshtë, është shumë kompleks, edhe trupi do të reagoj për të mbrojtur me mekanizmat e vetë, si në alergji, si në infekcion, edhe pse rruga e reagimit apo reakcionet i din, mekanizmi reakcioneve është i kundërt, mirë po në fund, rezultati final është sekretimi i histaminës, e cila do të jep simptomat e njëta si në alergji, si në infekcion. Infekcion tjetër. E përmendë që
cilat janë reakcionet alergjike apo alergjit më të shpeshta, a ka mundësi të na tregoni cilat janë ato të cilat rrezikojnë më shumë jetën e një personi? Alergjia mund të jetë shumë e lehtë e një organi. Për shembull, kemi alergji të syve. Me skuqje, me lotim syve, sidomos tek pacientët që janë alergjik në polene, shqesimet e tyre do të jenë sezonale, vit për vit, po thuaj në kohën e njëjtë, sepse polenizimi është i caktuar në natyrë. Polenet zakonisht ndohen në dy grupe, polenet e barishtave apo shkurreve edhe polenet e drunjve të nalt. Pse dua ta ceki këtë? Sepse simptomat fillojnë në kohra të ndryshme të vitit. Është më rëndësishme të dihet se polen ka edhe dimrit. Polenet e drunjve të lart fillojnë të manifestohen në gjysmën e muajit dhjetor. Meqense manifestimet janë më të lehta, më pastaj koncentrimi i poleneve të drunjve të nalt më i lart do të jetë në gjysmën e muajit shkurt. Do më thënë, me njëherë, ata pacientët cilët kanë shqetësime alergjike, në gjysmën e muajit shkurt, mars, prill, maj, deri në qershor, është koha e polenizimit të drunjve të lartë. Ndërsa polenet e shkurreve apo barishtave më tepër janë evident në gjysmën e muajit prill, fillojnë të shfaqen, dhe zgjasin deri në gusht me frekuencë të njëjtë. Do më thënë kemi një koncentrim më të lartë, sepse ka vlerë edhe sasia e poleneve në natyrë. Sa më lartë që të jetë prania antigenit e alergjenit, atëhere edhe manifestimet do t'jenë më të rënduara. Ndërsa, pas muajit gusht në 7-or, 8-or, deri në gjysmën e 8-orit, prapë kemi pranit të poleneve të shkurreve apo barishtave. Çka do të thotë, nëse një pacient ka fatin të jetë alergjik në të dy llojet e poleneve, po thuaj gjatë tër vitit do të jetë në ndikimin e poleneve. Përveç poleneve, si shkaktor alergjik ne kemi edhe pluhurin shtëpiak. Fjala është për pluhurin e brendshëm shtëpiak. Në pluhurin e brendshëm shtëpiak janë disa mikroorganizma mikroskopik që ne i quajmë akariene apo dermatofagoide. Sa do që të mbajnë pastërti në ambientin e mbrendshëm shtëpiak, ato prapë nuk mund të eliminohen. Dhe çka do të thotë? 6 muajt e parë të vitit, alergjia në pluhura është më e lehtë, sepse është sina pranë vera edhe vera, zakonisht në përshtëpia ne bëjmë aerosi më të shpesht, kemi ndrimet dhe më thënë të aerit. Mirë po në muajnë, në sinën e vjeshtës edhe të dimrit, për deri sa jemi duke qëndruar në ambiente më të mbyllura, atëherë simptomat tek pacientët të cilët janë alergjik në pluhura shtëpiak janë më evidente. Gjitha këta shkaktar, pavarësisht faktorëve ajrore në të cilën kemi, nëse ne bashkëjetojmë edhe me kafsh, ka alergji edhe në sporet të epiteleve të kafshëve, apo edhe në sporet të mykut. Jo vetëm myku i mbrendshëm, sporet e mykut mund të vinë përmes ajrit edhe prej drunjëve, prej hapësirave domethënë të tokës, edhe e atakojnë pacientin i cili është alergjik, mukosën e tij gjatë frymarrjes domethënë. Këto gjitha këto mikrogrimca ose mikropartikula për neve janë, ne nuk mund t'i shofim, mirë po në shumë vende, shpresoj edhe në Kosovë, në një të ardhme të afërt, bëhet edhe analiza e sasisë alergjenve, apo kapsi poleneve, ne i themi, në natyrë, se sa ka. Është mirë se cili vend me analizu sa ka frekuencë të poleneve të tila, për shembul është një loj i bimës ambrozia, apo artemisia, është një alergjen shumë i fuqishëm, edhe bima atil, gjindet edhe të ne, edhe bima atil nuk ka një vlerë shumë të madhe, përderi sa ka një sherë shumë të madhe të pacientët të cilët janë alergjik. Shumë e parë, nështë ta para 20 viteve, kam pasledzu një artikull që Kroacia ka marë në krejt shtetin një akcion vullnetar me qërënjohës këtë bim nga shteti të tëre. Edhe e kishte një moto, nëse edhe në oborin tënd e ke një artemisia apo një bim të til, është mirë ta eliminosh, sepse dikush mundet me qenë alergjik në fëqinsin të ndë. Mirë shumë. Dishka ma shumë për teleshikus tonë lidhur me diagnostikën, testet? Po. Thash, simptomat alergjike, prap do t'i cik edhe njëherë, thash, përveç problemeve të syve, kemi rinitin alergjik, apo alergjia e cila mund të jetë e lokalizuar, do më thonë do të reagoj vetë mukoza hundës, nga njerë këto shkojnë edhe të bashkëshoqëruara,
rriniti me konjunktivitin apo problemet e hundës edhe të syve bashkarisht, edhe ne këto i konsiderojmë si probleme të organeve të sipërme të frymëmarrjes. Or këto probleme janë vetëm lokale, më thonë mukoza reagon me ato reakcionet e saj. Tek hunda kemi thash shkruarje hundësh, bllokim hundësh edhe rrjedhje ujore të hundësh. Nëse me kohën pacienti është në një shkallë më të lartë alergjive ose në ndërkohë ka raste kur edhe infekcionet e un tham e precipitojnë reakcionin alergjik apo e shtojnë reakcionin alergjik, mund të komplikohen edhe me probleme të organeve të poshtme të frymëmarrjes, siç janë bronkët. Edhe mund të kalojnë në një bronhit të vërtet apo edhe në një asëm. Probleme tjera alergjike kemi edhe problemet lëkurore. Është një kruarje e lehtë, mundet me qenë, apo e përgjithshme, e cila manifestohet ose lokal në vendin e kontaktit, për shembull tazim, nëse pacienti është alergjik në poline, edhe ka kontakt gjatë verës, është lëkura e zbuluar, kontakt me bim të ndryshme, me këto barishta, ai mund të ketë edhe vetëm reakcione lokale. Mirë po ka raste të veçanta, do më thënë alergjia mund të jetë shumë e lehtë, mirë po dhe mund të komplikohet me gjitha këto sistemet që, apo organet që i përmendëm deri më tani. Po testet? Alergjia testohet në dy mënyra. I kemi testet lëkurore, që bëhen direkt në lëkur, prick testa apo patch teste. Mendoj se prap edhe pse janë teste të cilat performohen që sa vite, mbi 100 vite, prap ka mbetë si një standard i artë i përcaktimit të alergjive. Testet që bëhet direkt në lëkur, me alergjenet e ndryshëm, ajror apo ushqimor, dhe për mbrenda 20 minutave, ne do të kemi një rezultat të reakcionit të pacientit se sa është prafërsisht alergjik. Në mjekësi, diagnoza absolute nuk ka. Në mjekësi, analiza absolute nuk ka. Në mjekësi, shërim absolut nuk ka. Do më thonë, prafërsisht, deri në 90% mundem me përcaktu alergjin përmes testeve kutane, apo tani më me zhvillimin e teknologjisë, ne i kemi edhe teste serologjike për saktimin e këtyre antitrupave të cilet janë aktiv në organizmin e pacientit për të reaguar ndaj shkaktarve, ndaj të cilet pacienti është alergjik, apo për caktimi i imunoglobulinave E. Këtu dua ta bëj një gjë të qartë, jo vetëm për shiqus, por edhe për kolegë. Për caktimi serologjik bëhet në dy mënyra. E kemi për caktimin e antitrupave në përgjithsi, apo për caktimi një imunoglobuline E totale. Çka do të thotë kjo? Imunoglobulina E totale nuk është për caktus i veçantë vetëm për alergji. Vlera imunoglobulines totale e i përfshin të gjithë antitrupat të cilët do të rriten si shkaktari mbrojtjes, thash, të organizmit edhe në infekcione. Shpesher kam has që imunoglobulina E të jetë lartë, pacienti nuk ka alergji hiç. Do më thënë, ishin ato infekcionet që i përmendëm më parë, parazitare, apo bakteriale, apo virusale, të cilat kanë ndikuar në rritjen momentale të kësaj vlere. Përveç imunoglobulinës E totale, ne bazohemi edhe në përcaktimin e analizave specifike apo imunoglobulinave specifike për shkaktar të veçantë apo për alergjen të veçantë. Dhe duke i mbledhur gjitha këto të dhënëna serologjike edhe kutane, vim në një përfundim final se sa mund të jetë alergjik pacienti dhe çka duhet të vazhdojmë atutje me të. Po, doktoresh, po për mënyrat e trajtimit, e dim që në disa mënyra, prej atyre që konsiderohen më të lehta, më të zakonshme deri te zakonisht, më afatgjata. Zakonisht një alergji e lehtë ose një alergji e parë, do të ne aplikojmë një trajtim simptomatik. Çka do të thotë? Nëse pacienti ka probleme vetëm të hundës, ne do të shkojmë ta shërojmë vetëm atë nivel. Mirë po, nëse pacientët janë në shkallë të ulta të alergjive dhe simptomat janë afatshkurta, ne nuk hyjmë në aplikimin e metodave bazike për shërimin e alergjisë. Ato aplikohen vetëm tek rastet të cilët pacientët kanë shqetësime shumë të mëdha, vit për vit në stinën e pranverës, apo gjatë stinës së dimrit, apo gjatë konsumimit të ushqimeve të ndryshme, sepse e kam cek dhe më parë, ekziston një ndërlidhshmëri në mes të alergjisë së polenit dhe ushqimeve që i konsumojmë. Edhe kjo është shumë e rëndësishme, çka do të thotë? Ne i themi reakcioni kryzuar me ushqime. Për shembull,
nëse një pacient, po thuaj gati të gjithë e kam gjithë këtë kryqëzim të reakcionit në mes poleneve dhe tushimeve, sepse 16 vite gati përvoj pune, pa ka shumë, tash janë edhe dhënënat personale që ishe vetë, përveç asaj që ka e ledzuj. Atëhere, të gjitha ta që janë alergjik në polene të barishtave edhe të thekrës, kam has që kanë alergji sidomos në kivi. Fruti kivi është shumë një alergjizant i fuqishëm tek pacientat alergjik në polene. Tek të gjithë ata shequës të cilët vrejnë se gjatë konsumimit të këtyre frutave apo ushqimeve që do t'i ceki, i kanë këto simptoma: krumja qilzës, krumja veshve, mundim, fryrje barku, barkqitje, edhe këto janë shenja për alergji. Do më thënë, edhe këto janë simptoma, nuk është alergji vetëm problemet lëkurora apo të shtimet apo kola. Problemet alergjike manifestojnë edhe me sistemin tretës. Atëhere, kështu do t'a bëjë një sa mundën me mbajt në mend, tek polenet e barishtave dhe të thekrës, thash, është edhe molla dhe dorda, edhe kumbulla, edhe pjeshka dhe agrumet, në gjitha agrumet si në përgjithsi, si alergjen, po janë në një masë më të letë, pastaj më të fuqishëm janë kivi, domatja, është pjepri, është mjellgruri, soja, edhe frutat e thota. Në frutat e thota e din që hynë ara, kikiriki, lajthia dhe bajamet. Është shumë e rëndësishme me cekë, se nga një herë, të kushimet nuk do të thot edhe sasia, të kalirgjit. Mjafton vetëm një kontakt minimal për të shpërthyër një reakcion shumë të fuqishëm alergjik. Qka do të atësik e alergjit mund të jenë shumë të leta, po nga njëherë mund të jenë aqë të rënda, sa mund të rezikojnë edhe jetën e pacientit duke manifestuar një shok anafilaktik. Po. Doktoresh, kove të fundit, testet e intolerancës ushqimore janë bërë shumë të popularizuara dhe pse mjekësia nuk bazohet në diagnostifikimin e problemeve shëndetësore në këto teste. Për përmendim disa asociacione dhe shoqata, siç është shoqata e alergologëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë së Madhe dhe Kanadës e tjera, ata nuk e pranojnë si një metodë e cila është bazuar në fakte shkencore. Çfarë mendoni ju për këto teste dhe cilat janë ato teste të cilat ju i preferoni si më të sakta dhe më shkencore kur bëhet fjalë për përcaktimin e alergjisë në ushqim? Po, shpeshherë ne themi ka alergji në qumsht. Faktikisht, alergjia në qumsht nuk është mekanizëm alergjik, sepse ne e dim, me që nësemi mjek ne, ose nëse mjek në ndëgjojnë, alergjia i ka 4 tipe të veprimit. Zakonisht, në përcaktimin e gjitha këtyre analizave që i ceka më par, këto janë përcaktime të alergjisë tipit të par, apo të shpejt, sepse gjithmonë na intereson mekanizmi i cili është më i furishëm edhe shqetëson pacientin më tepër. I kemi edhe 3 tipe tjera të alergjive, mirë po, mekanizmi i intolerancës nuk është i njëjtë sikur alergjia. Çka do të thotë tek alergjitë e përmendëm atë krijimin antitrupave, edhe të cilët me krijimin antitrupave, atëherë ata janë në gjendje gatishmërie për ta mbrojtur organizmin çdo herë kur pacienti i tillë do të bije në kontakt me atë alergjen. Ta zëm për shembull, nëse një pacient, pavarësisht, jo vetëm faktor vajror, alergjen mund të jenë edhe medikamentet, edhe ushqimet, edhe gjithë ta faktor vajror, apo edhe kimik, nëse janë krijuar antitrupa, pacienti ka një tendje shmëri të prirur për të reaguar ndaj atij shkaktari. Edhe ky reakcion ndaj atij shkaktari, thash nga njëherë mund të jetë edhe shumë i frikshëm, edhe shumë fatal. Për atë, bëhet përcaktimin një njërë të sakt, a është alergji e tipit të par, apo tipit të shpejt të reakcionit, i cili mund të jetë me këto reakcione shumë të larta dhe fatale, apo një intolerancë. Intolerancë është një mekanizëm tjetër. Ne e dim se intolerancë është mangësi e enzimeve për të tretur ajo shqimit saktuar. Edhe zakonisht, tek intoleranca, kështu është një, nëse tek fëmijët më tepër e hasim intolerancën e qumshtit deri në moshën 3 vjeçare, është e shpesh si entitet, sepse deri atëherë sistemi imunitar nuk është i formësuar sa duhet, edhe kanë predispozit për të reaguar ndaj qumshtit të lopës, jo ndaj qumshtit të gjirit të nënës. Do më thënë, gjithmonë, intoleranca do të shfaqet tek diçka që ka shte huaj. Dhe mendoj se gjitha ta që të cilët përcaktuhen, fëmijët sidomos intolerant në qumsht, në alfa dhe beta laktos,
është një prognozë e mirë, sepse në moshën 3 vjeçare ajo intolerancë do të kaloj me kohën. Po ashtu, shpeshherë hasim edhe në intolerancën në gluten. Është shumë e shpesht, mendoj se jo vetëm tek fëmijët edhe tek të rriturit, ndoshta është pasoj e modifikimit të vet grurit, është edhe ky problem, sepse ne sot tash genetikisht ne sot jetojmë gjithçka, po thuaj çka konsumojmë, është e preparuar në mënyrë kimike. Shumë ndoshta ka disa njerëz mirë, po jeta na ka kurzuar që më tepër të ushqehemi me ushqime të gatshme, të konzervuara, edhe organizmi nuk e pranon çdo gjë që është kimike. Edhe do të reagoj. Do më thënë, na jemi tanë kohën të organizmi jonë është në luft me këta alergjen, pamvarsisht edhe ushqimore dhe kimike dhe aerore dhe. Edhe mendoj që kjo rritje e shpejtë alergjive, si që thashe dhe më parë, është vetëm çmim i civilizimit. Po ashtu, sot preparatet pastruse në shtëpi që i përdori, në krahasim me para 20 viteve ose 50 viteve, nëse bëjmë një krahasim, sot përdoren me të madhe. Aromat të ndryshme, pastru, dezinfektus të ndryshme, parfumet të ndryshme, gjitha këtu, krejtë kuën do të atakuj, do të thënë, organizmin e njeriut, sepse janë alergjen, janë diçka huaj, të damshëm ose në qivë, me qenëse, ne nuk mund sot të jetojmë pa atu. E gjitha këtu kanë kontribu, sidomos ushqimet e konzervuara. Doktoresh, ju e përmendët vetë që intolerancët më shpeshta në ushqimin ato në laktoz, një enzim që i cili gjindet në qumsht, edhe gluten që gjindet në miell kryesisht. Po testet më të përshtatshme, apo më të efektshme, cilat do të jenë për këtë? Ne, si mjek, si alergolog, ne bazohemi në teste bazike, të bazuara, do më thënë, në shkencore. Zakonisht, i kemi përcaktimin e intolerancës me imunoblot, për mes gjakut, teste serologjike, që bëjnë përcaktimin, mendoj, jo 100%, se s'ka analizë 100%, po deri diku të sakt. To kryhen edhe të ne. Kryhen edhe tek ne. Mirë po, nëse flasim për teste tjera atë intolerancës, ndoshta kanë bazë, por nuk kam dhënuna, edhe ju e ceket më parë, që ende nuk janë të pranuar asë nga Akademia Amerikane, asë Britanike, për shembul për caktimi intolerancës me ato, me elektromagnetizme, me ato shufrat, ose ndoshta genetik ka një bazë, po nuk e di. Si mjek, gjithmonë, bazohemi në faktet apo në ato të dhanuna apo protokollet që ka janë të përcaktuar atë 100% bazike shkencore. Jo, do thot, jo personalisht, po edhe kolekte ju i trajtoni pacientët edhe me imunoprofilox. Në tregoni pak ma shumë shka do thot kjo? Për diri sa pacienti është me një alergji të letë, me një simptomatologji të letë, me një shkallë të ulta alergjive, nuk nxitojnë me i propozu trajtimet etiologjike që i themi, apo të shkaktarit, sepse alergjia mund të trajtot në dy forma. Trajtimi simptomatik, ku se cili prej nesh e japim një tablet antihistamin, për me ullë këtë nivelin e lartë të histaminës, mirë po duke qenë se alergjia është thash imunologjike, edhe antitrupat janë aktiv të ankuhën, atër saher të bjenë pacienti në kontakt, do të ketë këtë rritje të histaminës. Dhe ne dim se e ceka, do më thënë, problemet alergjike mund të zgjasin me mujtë të tanë ose me vite, ose gjatë tanë vitit. Nëse ne japim antihistaminik tërkuhën, pandërprirë, e dim se eliminimi i preparateve, do më thënë, medikamenteve, do të bëtë përmes veshkave ose përmes mëlqis, mund të ketë pasoja ma fat gjata me vite të tanë nëse përdoret. Ne po ashtu përdorim si anti-inflamatorë dhe kortikosteroidet, po ashtu efektin, apo kundër efektin, sa kanë të mira, po thuaj, atë që kanë edhe dame, përdorimi i kortikosteroideve në distanca, po më të gjata kohore. Nëse për një javë dhe ditë dy javë nuk ka, në ato dozat zbritse nëse japim, ne alergologët asë njëherë nuk aplikojmë, vetëm në rastet të veçanta, kortikosteroid në mbrëmjë ose gjatë natës.
për shkak të ekskretimit të kortizolit e japim pas mëngjesit, pas bukës ose pas drekës, edhe gjithmonë në doza zbritëse. Një skeme tillë e aplikimit të kortikosteroidëve gjithmonë do të jetë shumë më pak e dëmshme. E mbron pacientin. Gjithë këto, domethënë, trajtimi me antihistaminik si medikamentet e para për shërimin e alergjive dhe bashkëshërimi i tyre me kortikosteroid është shumë i suksesshëm, mirë po, në momentin që pacienti e ndërprin këtë trajtim, do t'i ketë simptomat e njëjta. Nuk kanë aftësi shëruse, kanë aftësi vetëm qetësuese, mirë mbajtëse të organizmit. Përveç tabletave, ne japim lokal, kortikosteroid lokal, për shembull të problemet të undës, kortikosteroid nazal, me mujtë të tonë, me vitet të tona, po pavarësisht nga simptomatologjia e pacientit. Po ashtu kemi edhe kortikosteroidit inhalator, të cilat ipen tek fëmijët. Mirë po, unë dua ta ceki një të dhënë, që përdorimi shumë afatgjat i kortikosteroidve inhalator tek fëmijët ka ndikuar në stopimin e rritjes së fëmijëve. Këto janë të dhënëna të bazuara dhe të vërtetuara. Për atë, përveç ne e dim se përdorimi i kortikosteroidve ndikon edhe në manifestimin e myshqeve, infekcioneve me myshe, prapë që është një gjendje jo aq e lehtë edhe shumë e vështirë pastaj për tu shëruar. E dim sa kohë duhet për me u trajtu infekcionet me myshe. Gjithmonë vendet e zhvilluara e masin sa ka humbje të ditëve shkollore apo të ditëve të punës dhe sa i kushton shtetit një pacient. Mendoj se në një vit Amerikës 18 bilion dollar i kushtojnë pacientët alergjik. Atëherë imunoterapia nuk është një term i ri. Imunoterapia ka filluar të aplikohet që 100 vite njëjtë, kanë filluar ato studimet e para, edhe provat e para, mirë po për mbi 60 vite mund të them veç është e vendosur, është marrë vendim që të aplikohet, është entitet i ri ndoshta për neve, për Kosovën, sepse më parë nuk ka pas alergolog, mirë po është e aprovuar nga Akademia Evropiane me deklarat të shkruar, bile është shumë rëndësi ta cek edhe këtë fakt, se në Akademinë Evropiane kemi edhe antarë të, do më thonë, deputet të Parlamentit të Evropës, dhe janë bërë në vitin 2014, 11 deputet të Parlamentit të Evropës, dhe kanë shku tek deputetet e Parlamentit Evropian, dhe ju kanë performu testin prik, apo kutan, me alergjenet ajror. Dhe çka ka ndodhë? Për 3 ditë, 350 deputet janë testu dhe nga ata 47% kanë rezultu pozitiv. Çka do të thotë kjo? Kanë marrë një nisëm që sëmundjet alergjike të shërohen edhe të trajtohen me programe speciale nacionale të veçanta. Ishte ideja që për të mos vujtur fëmijët, sepse alergjia përveç impaktit organik këtyre shqetësimeve, ka dhe impaktin tjetër psikosocial. Çka do të thotë kjo? Nuk është e këndshme që një fëmijë që është alergjik, nëse është në orë të mësimit, tërkohon do të ketë dështima, apo do të ketë kolitje. Këto shqetësime janë shqetësime jo momentale, po janë të përsëritshme, ko pas kohë, edhe pacienti edhe nga ana psiqike mund të ketë pasoja nga sëmundjet alergjike. Përveç këtyre, edhe alergjitë lëkurore, po ashtu janë alergji shqetësuese që pacientit nuk e lëjnë të qetë, e kanë edhe atë pjesën apo impaktin psiqik që pacienti është më i shqetësuar, më i padurueshëm, edhe gjitha këtu, do më thënë kur të logariten, atëherë më mirë është që, si që kanë menduar edhe deputetet e parlamentit, të bëhet një screening i populatës, me u përcaktu njërë cakt sa janë alergjik, edhe të fillohet me trajtimin etiologjik, me njëherë me vakcina. Mirë po, nuk është sepse sëmundjet alergjike janë sëmundjet të kushtushme. Për shkak të buxhetit, nuk ka kalu kjo ide, mirë po nuk do të thotë që nuk është ide ende aktive, që ndoshta në një të ardhme të afërt edhe do të realizohet, sepse trajtimi bazik është imunoterapia, ta shdalë në pytjen që ma bët, imunoterapia specifike, është trajtim i shkaktarit apo etiologjik.
Imunoterapia specifike tek shkaktarët ajror ka sukses 70-80% të garantuar. Çka do të thot? Për 3 vite apo 5, me aplikimin e trajtimit skematik që ne aplikojmë, me alergjen të caktuar në të cilën pacienti ka dalë alergjik, ta zim në polene apo në pluhura, do të arrihet, do më thënë, ai imunitet, do të arrihet ai rezistent që këta antitrupa mos të aktivizohen. Do të bëhet shurja këtyre antitrupave, edhe pacienti do të ketë përmirësime të dukshme. Imunoterapia, përveç në alergjen ajror, ka imunoterapi edhe në alergjen ushqimor. Zakonisht, imunoterapia në ditët e sotit është e disa tipeve. Ne këtu më tepër aplikojmë subkutane, po ka edhe imunoterapi sublinguale. Është treguar edhe ajo efikase. Sos gjatë, doktoresh? Minimum 3 vite. Në mesator? Minimum 3 vite, deri në 5. Skema është kështu. Ka ndryshu me vite, do më thënë, më përpara ishte 4 muaj e gjys, një herë në javë, me ardhë pacienti me bat trajtimin inicial. Çka do të thotë? Gjithmonë fillohet me 10,000 të alergjenit për ta përgatitur atë individ që të mos reagoj. Filloj me dozat minimale për të arritur atë nivelin e shfaqjes alergjisë, ta zëjmë një përcaktim i caktuar për pluhura, ose për polene, ose për helmblete, ose. Edhe çdo herë, ne alergologët, gjatë aplikimit të imunoterapisë, si pas skemës që kemi, e përcjellin pacientin a ka reakcione. Na ndodh nga një herë, kemi reakcione lokale, të cilat nuk janë shqetësuese. Do më thënë, në vendin e injektimit, pacienti mund të ketë një skuqje të lehtë, një ajtje, e cila është shumë normale, e pritshme, edhe në varësisht sasi sa reagon, deri në 5 cm, çdo herë nuk e bëjmë problem. E presim atë reakcion të tillë, sepse jemi duke jap diçka që është alergjik. Mirë po, çdo herë rritje të dozës, ka pacient që shumë mirë tolerojnë ose ka edhe që reagojnë. Neve më tepër na shqetësojnë reakcionet sistemike. Për shembull, nëse në një alergjen pacienti do të ketë të shtima, pengesa në frymëmarrje ose probleme tjera, atëherë do kthehemi prapa. Është e përcaktuar si të kur të arrim dozën e alergjenit, atëherë doza mbajtëse është me dozën e alergjenit që jep alergji, edhe zgjat deri në 3 vite, një herë në muaj, zakonisht çdo 4 javë ose 5 javë, varësisht prej llojit të vaksinave. Qyshe kanë, se cila vakcine ka edhe protokollin e vetë të trajtimit e... Ka pak dalime njëra prej tjetërës, mi po përgjithsisht është ky, do më thonë, ky protokoll të gjitha vakcinat. Për fund, në aspektin profesional edhe doktoresh. Edhe diçka duat të ciki, përveç vakcinave, do më thonë, përveç imunoterapi specifike, sot alergjia trajtuat edhe me anti-antitrup. Me trajtimin anti-antitrup, është diçka si entitet me i ri. Unë për vete kam aplikuar te 2 pacientë. Shumë mirë. Kozgjatja është minimum 9 muaj. Në këtë rast vlen, faleminderit, në këtë rast vlen përcaktimi i imunoglobulinës E totale. Do më thënë merren antitrupat në përgjithsi, sepse trajtimi me këto preparatet imunobiologjike, preparate imunobiologjike të prodhuara në mënyrë artificiale, antitrupat, edhe qëllimi i tyre është që gjithë antitrupat me i shujt, me i ul, do më thënë është anti-IgE, zakonisht ka pas sukses edhe me 9 muaj, mirë po është një mangësi e këti trajtimi, se preparatet janë amerikane, çmimet janë shumë të shtrenjta, edhe nuk është e garantuar që alergjia do të shërohet për 9 muaj. Ka raste që duhet të vazhdohet trajtimi deri në 2 vite apo dhe gjatë tërë jetës. Shpeshherë, për shembull tek alergjit në bletë, ka raste që nuk mjafton imunoterapia ose tek ushqimet ose nevojitet edhe trajtimi me anti-IgE. Bashkëshërohen imunoterapia me trajtimin me këto preparatet imunobiologjike. Mirë po, shpresojmë që shumë shpejt edhe në shtetin ton të kemi një realizim të sigurimeve shëndetësore, edhe sikur në çdo shtet tjetër, edhe trajtimet tona i përkasin, do të thënë,
mbulesës së sigurimeve shëndetësore. Hiç më larg se në Shqipëri, se gjithmonë bazohemi edhe në vendet në rajon. Në Shqipëri, për shembull, rimbursohet trajtimi me këtë preparatin imunobiologjik apo anti-IgE deri në 80%. Dhe kjo është një përsi shumë e madhe, sepse më tepër, trajtimi me preparate imunobiologjike do të përdoret edhe tek asma. Kemi edhe preparate tjera të cilat ende janë në studime klinike, për shembull trajtimi me interleukina, si me interleukinën 5, mirë po ende, do më thënë, gjitha janë në studime procedura. Doktoresh, përfund në aspektin profesional, smundjet alergjike, a janë të shërushme apo veç mund të kontrolohen? Flas tash nga përvoja ime, po flas edhe nga të dhënën atë statistikore. Thash, alergjit nga polenet edhe nga pluhurat mund të kenë sukses deri në 70%. Do më thënë, 2/3 e shqetësimeve të pacientit janë të garantuara se shërohen me imunoterapi. Nëse pacienti ka shqetësime të mëdha, do më thënë imunoterapia, gjithmonë aplikohet tek personat me shqetësime të mëdha, tek personat të cilët kanë bezdisje me mujtë të tanë, me vitet të tana, edhe janë të komplikuar edhe në komplikimet më të mëdha, si që janë bronkiti edhe astma alergjike. Përveç poleneve dhe pluhurave, unë gjithmonë kur flas në emisionet e mia, e cek edhe alergjinë e bletë, sepse alergjia në bletë është alergjia më rrezikshme. E të i kalon edhe alergjinë nga penicilina. Rangohet numër 1 dhe tek alergjia në bletë, aplikimi i imunoterapisë është deri në 98% i garantuar. Aty arri që pacienti i cili ka pas disa herë ndoshta gjendje, ka qenë gjendje të rëndë shoku anafilaktik, kom pacient me 2-3 herë të cilët kanë rënë shok, mirë po, pas marjes imunoterapis, 3 vjetë, diri në 5 vite, nga njëherë mund të zgjatë edhe 7 edhe 9 vite, varsisht se si do të reagon organizmi ndaj trajtimit që aplikojmë, arrim që pacienti të përballoj helmin e dy bletëve, edhe të ketë reakcione normale, lokale, si kur çdo pacient tjetër. Sepse, alergjia në bletë është edhe alergji, helmi bletës është edhe alergjen, po njëkosisht është edhe helm. Më thonë, edhe njerëzit normal, pas një pickimi të bletë, do të kenë reakcione lokale, që janë shumë normale. Sigurisht. Doktoresh, për fund një pytje, e cila e te kalon aspektin profesional, ju keni kryt studimet bazike për mjekësi jashtë Kosovës, për desa specializimin në Kosovë. Kisha pas dëshirë të nga tregoni për sfidat të cilat një doktoresh tani balafaqohet, a janë ato më të rënda sësa gjatë studimit, apo i janë më të letë sësa kur keni qenë edhe jashtë vendit. Unë me mburje them, kam pas fatin me studiu në Romani, edhe ne jemi disa, të më thonë tash një më mjek, gjakovar, që kemi pas fatin, apo kosovar, diku jemi 60 mjek shqiptar, që kemi studiuar në Romani, dhe sot punojmë e veprojmë në Kosovë, apo dhe jashtë vendit. Si riu, ndoshta nga njëherë nuk e din vlerën e asaj që ka i ofruhet. Mirë po mendoj se ka qenë një eksperiencë për kundër sfidave shumë të mëdha, se na kemi studiu në një kohë shumë të vështirë politike, vitet e okupimit serb, 89-96, unë për vit e flas, isha gjenerata e fundit, kemi pas sfida shumë, mirë po për kundër asaj, ne atje në shtetin Romun kemi has një popull shumë të afërt me neve, edhe shumë për kras të popullit shqiptar. Politikisht. Atëhere, mendoj se gjitha jo sfit e udhtimeve edhe fështirësive, ndoshta edhe më ka kalit pak. Edhe tash, unë them, ndoshta nuk e kam problem me shku edhe shumë larg për një udhtim, ose për një kongres, ose për një paraqitje. Kisha dëshiru që në Kosovë, thash, ti kemi gjitha të ofruara për pacientin, sepse fatkeqësisht, pacienti sot gjitha këtu që ka i përmenda, edhe testimet, edhe trajtimin,
do ta përballoj nga xhepi i tij personal. Është shumë e rëndë. Është shumë e kushtueshme, është shumë e rëndë. Pastaj është edhe një problem tjetër, tek pacientët alergjik ne nuk kemi vetëm një anëtar të familjes. Un kam familjar që ju kam shëru vajzën para 15 viteve dhe tash i kam edhe dy fëmijë tjerë të po asaj familje. Nga njëherë ndodh që të jenë edhe prindrit, njëri prej prindve. Atëherë, ky është trajtim shumë i kushtueshëm, çmimet janë amerikane ose evropiane, si analizat po ashtu janë të kushtueshme, kështu që pavarësisht ne bëjmë zgjidhje momentale, mos të ta marrin pacientën nëse dikush nuk ka kushte, që alergjia nuk menaxhohet. Alergjia mund të menaxhohet disa vite, përderisa nuk komplikohet. Prej momentit që komplikohet, atëherë aplikohen këto trajtimet bazike. Mirë po, shpresojmë, si gjithë edhe unë edhe gjithë, që sa më shpejt të realizohet dhe të fillojnë edhe sigurimet shëndetësore dhe mendoj se zgjidhja edhe për neve si profesionist, po më së pari për popullat, do tjetë kjo. Jetësimi i sigurimeve shëndetësore. Faleminderit atëherë, për fund edhe njerë ju falenderoj për pjesëmarrjen. Ju faleminderit që shpresoj që do të takohemi edhe në raste të tjera. Ju faleminderit. Të dëruar teleshikues, me kaq e përmbyllim emisionin e radhës Med Plus Bashk. Mirupafshim. Med Plus, çdo të enjtë me fillim nga ora 20. Ju sjellim informata, tema aktuale, këshilla e çdo gjë tjetër nga fusha e shëndetësisë. Med Plus me doktor Hector Binishi për temë mjekësisë.